Ore ku ati e beson një kur pyeta kush është kjo nuk e dija. Se për të parë un më digjo ke kotë që e përdor këtë? Kama. Nona Kelmentin. Sa ku ke që përdor si pseudonim? Sa përdori, po ishe njeri, e përdori Berisha pra me Çimpeka, ndonin të promovonin. Këtë dhe i tani ishte ajo tha Nora Kelmendi tha, ju kësu e diramës tha. Ole, një sekund, kapën suri se do të iki, kapën që të jetë lajmë me muzikë do iki dhe suri. Se nuk mund të rrimë. Zemër, më prit jashtë se do të iki për një drink. Tani flasi pa filtra. Arroj qërsa, curi, arroj qërsa. Dhe t'i ka dhe unë, se s'ka t'i t'jap t'i? Po t'i japë shkur t'i? Marri këtu, sa t'jerë. Mos, Alessio. Le. Do qëllë sa t'jallit, vëti marri të kunë. A, sa bukë, do vija i se nuk jitëm do. Këtë Mercedesin e ka pagu kontrata norës, kam i demën. Ha, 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 ha